Përfaqësuesit e bizneseve i befasuan antarët e Komisionit Parlamentar për Zhvillim Ekonomik, deklaruan se nuk e kanë ditur se në Kosovë ekziston agjencia e standardizimit. Unë kam pas nevojë për shkak të standardizimit diçka për tonë sot rrugës, edhe kam pas ekspertat që më kanë përgatitur lantën për Slovenisë, mbi 5 milionë kam pagu, kështu që jam brev rrugëve. Ndërsa Islam Pacolli, përfaqësues nga Oda Ekonomike e Kosovës, tha se bizneset kërkojnë mundësi dhe çasje të barabarta në tender. Si është e mundshme prodhimet vendore kanë mundësi të kanë treg Shtetet e Bashkimit Evropian, kurse i pamundsohet në shtetin e vet, në Kosovë, ku aty e paguajnë taksën. Do të thotë, këtu është jul e drejtë. Nuk i kontribon favorizimit të zhvillimit ekonomik. Zhvillimi ekonomik bëhet duke prodhu këtu dhe të shqit jashtë. Antari Komisionit për Zhvillim Ekonomik Derim Grainca potencoj se kyllisht do të duhet të fokusohet e mbrojtja e konsumatorit, mbrojtja e importuesve, si dhe të rritja e kapaciteteve eksportuese. Unë mendoj se në asnjërën nga këto pika, kyllisht nuk e ka kryu misionin e vetë. Pse se ka kryu? Sepse te eksporti është shqetësuese, është alarmuese që një biznes me thonë që nuk e di ku është agjencioni që funksionon tash 10 vjet, domethënë kuptimin e informimit këtu ne çalojmë. Është shqetësuese roli që kanë odat ekonomike dhe asociacionet, të cilat marrin antarësinë e vet, ju marrin antarësinë dhe nuk kanë arritë spoku një informat ju përcjell bizneseve që janë antare se në Kosovë ka një agjencion që bën standardizim. Drejtori i Agjencisë së Standardeve të Kosovës Hafiz Gara ngriti shqetësim për zbatueshmërinë e ligjit në Kosovë. Me normat besme na jemi okay. Me implementimin e tyre këto brenda në Kosovë nuk kemi kënaqur as neve si agjenci. U tha që 200-300 standarde shiten në vend që nuk është një mjaftueshme dhe në këto shiten kryesisht ato që janë më domosdoshme. Shqipe standartin në një një, që është një gjakër standart që u vyrë gjitha fushave, shqipe në këto të fushës 17.000 që i kërkojnë laboratorët për akreditim të laboratorëve ose trupave inspektuese, dhe shqipe disa ambientale, disa një së të dëmishi që është për ushqimim, po jo ato tjerat. Ne nuk pëndohme që i kemi njofë si Kosovare, sepse edhe ashtu akusoja ka një kërkes nga BE-a që derin përmbushën e kriterëve për cimë Kosovë antarë të BE-s, do të plëcojnë 80% të standartave e në SSK. U kërkua që brenda 8 ditë është gjitha palët të dorëzojnë në Komision Vërejtjet në mënyrë që ato të përfshirë në projekt ligjin që do të miratohet në kuvend.